Jo! Jo qëto, jo! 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 Ku marrë vesh më rënë e tash? Qele bre, po qele bre Arjan, qele bre Allah. Qele o Arjan, qele bre vlo, jam qele. Qele se jetu mu do është o Arjan o vlo. Alo, Ilir. Alo, Besnik. Qush je vlla? Mirë, çka ka? O vlla, je met me dismalit. Mu ka prish kerë, nuk e di. S'marr vesh unë, po hiç s'di çysh më konë të hec, veç mu ka nal. A më nësh marrë më ndihmu? Valloj, s'di qa më thonë, unë jam shumë nxonë se s'moj. O vlla, po veç pak ndihmu më vim bre. Nuk di senën e mu mirë me kerre. A mundesh veç pak më vim ndihma jote? O Ilir, nxonë jam, nuk moj, hajtë të rrë. Po bre vlla, po... Telefoni dhe. S'lejojnë vllas me nejtë rahat. Nuk të lejojnë bre. Ja, shqet, ma mirë në shqet telefon. Hiç. Krejt ma mira. Qa. Fol Besnik. Alo, Ilir. A e mirë? Mirë, ti qush je? Mirë, valla, mirë. Ilir, kam rrëllo një halë, më duhet ndihma jote diçka. Jo valla, nuk kam shansa. Një që puni ka. Jo bre, veç më qu me... Hajtë mare. I se hallegjia është. Hajtë se kokën e thirë dhe rëgana vahile. Ma, edhe teta që gjete mu nalja,
Ma. O Zot, unë gabova ndaj njerëzve, edhe gabova ndaj teje. Sot po i shoh pasojat e veprave të mia. Kretë ma kanë kthy shpinën, ashtu njej që shak më kthejone. Nuk kam kën me thirma, nuk kam as forcë. Veç tim kemet. Më falë o Zot, mos më le vetë në këtë errësirë. Zotëri, mos keni nevojë na ndihmë, kena i hall. Fal, ti je i lirë apo? Më falë, kapëm një? E mërë i lirë djalli që është jeta, atë kujtohet para 2 vite. Isha të që qikën të mjekun kra, kam. As kosh sonal heq. Ti e ka një vetëmi. Dole ma kape qikën prej dorës, e futën vetur, i qohet e mjekun. Opa! Hajde! Opa, mos të bëjmë të losh. Jo, hajde. Jo, zotë, të Emër e i lirë, emrin tanë edhe këtë vetur, pareja vetë kur nuk i të marrë. Klomt. Thot Zoti në Kur'anin e Madhërisëm, nëse bëni mirë, bëni për veten e ju. Në një ajet tjetër Zoti thot, kushdo që bën doni vepër, sado që është e vogël, ato ka me pa. Ato ka me pa, t'jep me kuptu Zoti që të mirën që e bën, kur mos dysho që nuk ka me të kthy. Nuk ka shans të Zoti i gjithësisë që robi me bën një vepër të mirë, e Zoti mos m'ia kthy ato, qoftë në këtë botë, qoftë në botën tjetër. Thot pejgamberi alayhis salam, ruju zjarrit xhenemit qoftë edhe me një gjysmë hurme, me një vepër shumë të vogël. Me këtë vepër shumë të vogël që dikush ta nënvlerëson, nuk ta llogarit. Që ti kishe me menu që ajo s'ka kur far peshe, po na tregon edhe Zoti, edhe i dashni tina që sado e vogël vepra që është, ajo deponohet te Zoti, ruhet te Zoti. Edhe nuk ruhet për një kohë caktuar, një ditë, 24 orë, një javë, një muaj, jo, ruhet deri në ditë Kiametit. Edhe që ajo vepër e vogël ka me të kthy, ka me ta shpërbly Zoti.
tregohet që një non e varfër ka lyp në treg, ka dalë, ka shtri dorën dhe ka lyp. E ka pas një fëmijë të vogël me veti që e ka majt, s'ka pas ku me lana, e ka bojt mas vetit. Edhe një dit e ka lon fëmijën me pushu, e ka nxon gjumë, e ka lon fëmijën aty një qoshe, edhe del lyp në treg. Vinë do kidnapus, njerëz që trafikant, zonaruj që mirën me shitjen e fëmijëve, që është edhe një krim i cili po ndodh edhe sot. Edhe e marrin këtë fëmijën, kur kthehet nona, ka arrit me marrë një copë buke. Ja ka dhënë një copë bukë, po kur kthehet nuk e gjon fëmijën. Edhe normal gjendja ron shpirtërore. Zoti mos na provoft, ja nis nona me kajt, me bërtit. Për shkrim shumë i ron. Edhe ata kidnapues, ata trafikant që ja kanë marrë fëmijën, kur dojnë me shit, i shkon njonit mendja dhe thët, hej bre me kanë fëmijë jemi. Qysh isha njënë me ma marrë dikush fëmijën? Unë kish ardhë mirë. Edhe i bjen pishman edhe kthehet. Gjatë rrugës, halepa ja kthy fëmijën nonës, nona, një lyps tjetër i vjen edhe i lyp diçka kjo jep qatë copë bukës. Që ato që e kish marrë për veti, jep qatë copë bukës, edhe po vazhdon me kajt. Pas disa momente vinë ata dhe ja kthejnë fëmijën. Edhe normal që gëzohet nona shumë edhe thët, o zot, i lavdrumi ty takon madhështia. Sa bujari e, një copë buke e kthen me evlad. Një copë buke e kompenzon me kthimin e evladit. Pak dha shumë u kthy. Pra kjo është Zoti jonë që të mirën që e ke bërë, sado që është e vogël, Zoti ta shpërblen. Edhe tregon pejgamberi sa për një njeri i cili del në ditën e gjykimit para Zotit, edhe pyetet çka ki pe veprave të mira, thot nuk kam bë vepra të mira. A ki ndonjë vepër që ke bën, ndonjë vepër të hajrit? Thot o Zot, veç e kum pas zakon mi u dhon njerëzve borx. Po e kum urdhëru punëtorin që kur ka shku te dikush i cili nuk ka pas mundësi me kthy borxhin, mi ashty afatin. Ose nëse ka pas mundësi me kthy heq, ja kum fal. Zoti thot, unë jam më meritor për faljen se sa ti. Edhe ti thot je i falin. Edhe pse s'ki vepra të tjera të mira. Po e ki që të vepra të mirë, Allah e fal. Për këtë pejgamberi sa tregon që Allahu xhaleshanu një njeri e ka fut në xhenet edhe ajo është tu kënaq në xhenet. Tu i shiu kënaqësitë e xhenetit. E pyetën shokët e dërguar Allahut çka ka bua njeri. Çfarë vepre ka bu? Thët ka qenë njëherë duke ecë rrugës, edhe e ka po një deg, një pemë, e cila ka ronë rrugë, edhe ka llogarit që kjo i pengon njerëzit. Veç e ka skeju, e ka largu pengesën për rrugës. Me largu një mbeturin, me largu diçka një pengesë për rrugës. Thët hatri kësajnë Allah xhaleshanu e ka qunë në xhennet. Për këtë edhe Allah në Kur'an thët, hel jazau l-ihsani illa l-ihsan. E mira, a kthehet përveç se me të mirë. Kështu që kur mos mendo që nuk ta kthen Zoti. Ata kthen qetësinë zemër, lumturi, rahatim familje, evlat hajrit, atë jep sukses në punët e tua. Ata bën dritë në varr, ata bën ndërmjetësim ditën e gjykimit, e jo që është me bot mirën e prej Zotit me prit ku ta kthen ai shpërblimin ku ti nuk e kujton.